pig. Peppercorn tani, do ham diçka. Po jashtë që qen ka kaq shumë ngrohtë, kaq bukur, duke tamam si verdhë. Më thënë edhe nuk e ndjen fare të ftohtën. Edhe ja kështu jemi tani. Po presim Alesion edhe Alexin që të vinë, edhe të futemi brenda. E që urejim më shumë që jetojmë në katë të tret. Edhe duhet i sjell ushqimet. Ja për javë, këtu. Më shumë e bën Alexi po. Erdhëm nga supermarketi, siç edhe e pac, apo i ngjita gjërat lart. Edhe sot nuk do t'i bëj ndryshe nga të tjerë, domethënë nuk do t'ju bëj supermarket haul, sepse edhe pse ju nuk thoni gjë nëpër komente, ju pëlqejnë apo jo, përsëri më duket sikur e kam bërë çdo javë, edhe ndoshta bëhet pak e bezdisshme ose e mërzitshme. Edhe unë nuk dua që kanali im të bëhet i mërzitshëm, edhe vetëm domethënë të tregojmë gjëra që blejmë në dyqan. E gjërat të tilla thjesht do ju bëj domethënë i kam vënë të gjitha këtu mbi tavolinë, edhe do ju tregoj domethënë pak a shumë se çfarë kemi marr. Nuk më besohet do më thënë që një e dal nga shpia vetëm njërë një javë. Sot, ne vetëm në mëngjes, do më thënë për ushqime dhe disa gjërat të tjera që morëm, harxuam $600. Edhe kurse po të duash. E, përveç se morëm ushqimet jashtë, do më thënë që na kushtuan gati $500, nuk është se morëm vetëm ushqime, se morëm ca lodra për fëmijët, morëm ca make-up, ca gjëra kështu të tjera, do më thënë ekstra përveç ushqimeve. Por të gjitha në total na kushtuan $500. Ja. Paka shumë, këto janë gjërat që mora, përveç do me thënë make-upeve, që mora unë, që dhe e drëgoj pak më vonë. Po, paka shumë, është tavolina plotë dhe besoj që për një-dy javë nuk do shkojmë në supermarket, se s'kemi ndërmend që të harxojmë $500 javë për javë. Pastrova i vendosa të gjitha gjërat në përvendje. Tani do t'ju tregoj disa nga gjërat që mora për veten time. Fillimisht mora këtë sipun kështu, fanell. Edhe mund ta vesh me streçe ose edhe me xhinse. Është shumë e lezetshme, është mas small. Ka këto xhepat këtu. Edhe ja. Tjetër mora këtë kështu si pun kordele që ta vendos në kokë dhe me thënë kur i le flokët lëshuar, sepse në njëherë kjo pisa këtu dhe me thënë nuk më duke da ishë mirë kur i le flokët lëshuar, dhe shpresoj që kjo të më ndimoj, edhe pse e doja pak më të holë, në fakt jo ka të trash, po ta provojmë që ose ne bëm puna për jo. Tjetër mora këto dy maskat për fytyrën. Kjo është me blueberry, kurse kjo tjetra është me matcha. Nuk i kam provuar në njëherë,
Po, i pasha t'u ishin me nga... ishin shumë të lirë, në fakt ishin nga 2 dolar. Edhe thash t'i provoj një herë. Megjithëse unë nuk është se kam ndonjë lëkurë problematike që ta kem me akne ose kështu, po është mirë që të kujdesesh për fytyrën. Thash ku mora edhe këtë. Okej. Okej. Derisa jam për mamin. Okej? Shkoj te babat. Thank you. Gjithashtu mora edhe këtë bllokun sepse kam disa receta që i kam marrë nga Maria, edhe dua që t'i shënoj këtu e nuk dua që t'i haroj. Kështu që mora këtë bllokun, por edhe nëse do të kem receta të reja, do të them që do i shikoj në YouTube ose kështu dua që t'i shënoj këtu dhe të mos i haroj. Mora këtë overnight lip mask. Kjo është me vitamina, është për overnight. Edhe shpresoj që të më ndihmojnë se është me vanilla flavor, edhe shpresoj që të më ndihmojë sepse mua tani ndimër më hashpërsohen shumë buzët, më bëhen fshika, edhe shpresoj që kjo të më ndihmojë. Tjetër mora këtë kremin primer nga Elf, edhe kam provuar edhe herë të tjera dhe është goxha i mirë sepse përdoret domethënë përpara se të vendosësh kremin pudër e ta mban lëkurën shumë të butë edhe shumë të lëmuar, ja se si duket. Tjetër mora këtë pustukuqin nga L'Oreal. Këtë ngjyrë shumë të lezetshme, neutrale. Ky lapsi lip filler nga Revlon. Edhe kjo tjetra që është Profix Stick. Është kështu ngjyrë neutrale. Nuk e di nëse do të përshtatet tamam lëkurës time, por besoj se po, sepse të tjerat ishin më të errta. Kështu që mora këtë ta provojmë edhe të shikoj se si do jetë. Edhe kjo. Edhe gjërat e fundit që mora është ky eyeliner që është nga të dyja anët, nga njëra anë është sikur lapsi. Një sekundë, Angelo. Edhe nga ana tjetër është si furçe. Edhe duke qenë se është... Edhe për mua është pak e vështirë ta bëj eyelinerin me furçë, edhe kur është me laps e kam pak më të thjeshtë, kështu që mora këtë që është me të dyja. Mora edhe këtë lapsin për sytë. Unë nuk është se e përdor shumë, me raste do më thënë, sepse mi jep si pun alergjie kur e përdor. Ka edhe këtë prersen këtë poshtë. Edhe... Dhe gjë e fundit është ky lapsi për buzët për të bërë konturin. Është kjo ngjyra kështu si kafe, si roz. Është shumë e lezetshme. Edhe pak a shumë këto mora. Duke qenë se tani në drek, hëngrëm koqa bolshëm, pizza, pula e gjëra kështu dhe me thënë. Tani në darkë do bëjmë diçka të lehtë, do bëjmë disa snack të vogla me fruta, me nuk e di sallamra, kashkaval, gjëra kështu të thjeshta. Edhe le t'i përgatisim së bashku. Dhe pastaj besoj do shikojmë dhe një film, sepse kemi për 3 ditë kështu dhe me thënë që të djelave në darkë kemi në shtëpi. Ha bëjmë nga një snack, ham diçka domethënë edhe shikojmë edhe nga një film. Produkti nga Moroccan Oil për flokët që për mrekulli për flokët e mija. Nuk e di, do më thënë, kjo produkti është pak i shtrenjtë në fakt, por është shumë i mirë. Edhe është për të gjitha llojet e flokëve, për flokët kaçurela, për flokët e drejta, flokët me onde. Dhe pastaj pas ati kremit përdor këtë serumin për flokët që është për damage and dry hair. Edhe pas përdorimit të kësaj, kjo i bën flokët e mia shumë të buta. Dhe në fund këtë vajin e flokëve. Ky vaj nuk ka fare aromë,
Edhe më pëlqen kjo gjë sepse produktet e flokëve ose çdo lloj produkti tjetër super hap dot. Që nuk kanë shumë aromë, zakonisht janë më organike se produktet e tjera, do më thënë që kanë aromë. Këtë mund të aplikosh tek rënja, por mund të aplikosh edhe në të gjithë flokët. Edhe pasi mbarova me flokët, që me të vërtet kur i lan është një punë shumë e madhe. Gjithë njerëzit që i kanë flokët e drejta thonë që i duan katrella, unë që i kam katrella them që i dua të drejta. Edhe nuk merr vesh kjo punë, domethënë, po flokët katrella me të vërtet që kërkojnë shumë punë, shumë produkte. Ah, duhet mendosh mirë domethënë për kur ti lash. Kremin për duart që është nga Keith Kitson, London, edhe është një krem shumë mirë, unë e vendos zakonisht gjatë natës në mënyrë që të mos i laj më duart edhe të depërtoj, sepse më prishen jashtë zakonisht shumë nga e ftohta. E kam lëkurën shumë të ndjeshme, nuk e di. Ju ndodh të gjithë me kjo? Ku di unë? Mua më bëjnë shumë keq. Dorë edhe këtë kremin e buzëve. Ka një aromë shumë të mirë. Dos të këtë maskën me blueberry. Kjo në directions thot që duhet ta bësh kështu rub gently në mënyrë që të përhapin në gjithë sipërfaqen e maskës. Pastaj duhet ta lësh për 10 minuta, edhe kur të jenë bërë 10 minuta, domethënë, duhet ta lësh fytyrën me ujë të ngrohtë edhe kaq. Ja ku e përme dhe maskën, me duket vetja si fantazm. Për shëndetit të gjithve nga dita tjetër e vlogut. Unë sot mëngjes në fakt nuk pata fare mundësi që të filmoja, sepse zakonisht kur jem në orën 6 të mëngjesit, sot u ngrita në orën 7, më kam qyshur zoti që fëmijët nuk u ngritën shumë shpejt sot, më lan kohë që të bëhesha gati. I ngrita në momentin e fundit dhe Angelo zakonisht bën shumë naze kur vishet në mëngjes, po sot qyshur zoti që nuk bëri fare nazi, thjesht e vesha ashtu siç ishte për gjumë, edhe ikëm. Kështu domethënë u bëm gati dhe sot erdha pak më vonë nga puna, kishim një takim me mësuesit edhe erdha më vonë se zakonisht. Tani kam veshur këtë rrobë dishanin, janë në shtëpi, është shumë e ngrohtë, shumë e rehatshme edhe sot në fakt doja që t'ju flisja pak për rrugëtimin tim në YouTube. Edhe ndoshta ka dhe shumë vajza të më thënë që duan që të nisin një rrugëtim të tillë, por e kanë pak më dyshi ashtu siç e kisha unë. Edhe ndoshta duke ju folur për eksperiencën time, ju frymëzoj edhe juve që të bëni atë që dëshironi. Rrugëtimi imi në YouTube ka nisur domethënë që përpara shumë jo rrugëtimi, po le të themi domethënë dëshira ime për të pasur jo në YouTube, sepse YouTube-in dhe vlogjet nuk e dija fare që ekzistoni si gjë domethënë, por kur filloi kjo periudha e Covid, po mendoja, shikoja domethënë që shumë njerëz filluan me TikTok, me faqet në Instagram që po bënin domethënë shumë followers. Edhe unë duke qenë se punoja si mësuese dhe kisha shumë idera në lidhje me fëmijët për të bërë aktivitete të ndryshme, kisha shumë kohë që po e mendoja e që thoja pse jo të hap një faqe në Instagram që të bëj aktivitetet të ndryshme për fëmijët, edhe ndoshta një dita jo mund të më sjelli të ardhura. Por e mendoja dhe nuk e bëra kur. Sepse unë kam qenë edhe një person që nuk kam qenë shumë e lidhur me teknologjinë. Unë edhe telefonin tim, dhe më thënë, e kam marrë kur kam mbaruar gjimnazin në vitin e 4, dhe më thënë mund të mendoni se sa e lidhur, sa shumë gjëra kam ditur unë për teknologjinë. Gjithsesi, nuk është se merresha shumë me Instagram, me YouTube ose me gjëra kështu, domethënë, nëse hapja YouTube-in e hapja thjesht për të dëgjuar ndonjë këngë edhe kaq. Por pastaj, domethënë përpara jo një viti, por pak më shumë se një vit, sepse unë kanalin tim në YouTube e kam hapur nga mezi i prillit.
Edhe një ditë duke ndëntur në shtëpi, ishte ditë shtunë, hapa YouTube-in dhe më doli rastësisht një nga pajisat vlogere, që ishte Gersa. Ajo ka qenë e para që unë kam bërë subscribe në kanalin e saj, dhe pastaj nga ajo më ka dalë Ersi, Rea dhe të gjitha vajzat e tjera që tani ndjek. Por fillimisht jam frymëzuar nga Gersa, shikoja videot e saj, më pëlqeni shumë, domethënë. Edhe kisha pak kohë, domethënë, që po e mendoja, po thoja, po sikur ta bëj dhe unë. Por në fakt unë jam një person që mos më shikoni këtu në kamerë, sepse jam vetëm edhe flas dhe tani jam bërë pak më comfortable, si të them, më ndihem më. Dhe imagjinoni, domethënë, e bëra unë që jam një person që nuk komunikoj shumë, nuk flas shumë, por thjesht dëshira ime, fakti që kam shumë qejf që të bëj vlog, që të hapja kanalin edhe t'i përkushtohem çdo ditë edhe më shumë, edhe pse nuk ka qenë edhe aq e lehtë që të arrish një numër të madh followers ose subscribers, sepse nuk e di, domethënë, duhet përpara se të hapësh kanalin, duhet të jesh shumë i mirë i informuar me çfarë janë gjërat që kërkohen më shumë në YouTube. Duhet t'je shumë i mirë me këto, me thumbnails, do më thënë që njerëzit të klikojnë aty edhe ti të marrë sa më shumë views. Shumë e rëndësishme që ti të dish të editosh video, sepse editimi të merë shumë ko. Mund të duke, do më thënë, shumë e thjesht, kur ti thjesht e shikon videon, por në momentin që i editon video të është shumë, nuk është shumë e vështirë, por të merë ko. Edhe son që, si që thash, nuk kam qenë dhe aq mirë me teknologjin, edhe për aq më tepër që të editoja, nuk dija fare të editoja për para se të hapja YouTube-in. Por duke bërë video, duke edituar javë për javë, dhe më thënë, mësova dhe unë ato truket e veta, mësova dhe më thënë gjërat që duhet të dinja, gjërat kryesore për editimin, edhe ja ku jam sot. Nuk është se kam bërë ndonjë gjë kushedisa të madhe, nuk është se kam kushedisa shumë subscribers, por jam e sigurt që me kalimin e kohës, njerëzit duke parë videot e mia, duke parë personalitetin tim, video që unë bëj, domethënë, besoj që do ju pëlqejnë edhe do arrij edhe unë, domethënë, që të kem të paktën 1000 follower. Kështu që nëse ka dëshirë, ka vullnet për të bërë diçka që ti vërtet e dëshiron, kur e bëra unë, mund ta bëj të gjithë. Në qoftë se ka nga ju që dëshironi që të hapni një kanal në YouTube, mos nguroni, por merrni guximin dhe bëjeni. Për videot e mia nuk kam një kamerë, i bëj të gjitha me telefon, edhe programi që përdor për të edituar quhet Splice, më duket. Në fillim ishte pak i vështirë për të mësuar, por pastaj duke e përdorur javë për javë, i mësova të gjitha, do më thënë, në këtë prill, bëj gati, jo gati, po bëj një vit që jam në YouTube, që kam hapur kanalin tim në YouTube, edhe të doja shumë që kur të bëj një vit në YouTube, të kem arritur në 1000 subscribers, shumë që të kishtë mbështetjen tuaj, qoftë me një like, me një comment, me një share, një subscribe, dhe në qoftë sa e do e bënit, doja vija shumë të faleminderit. Shishet e ujt për vete për në punë këtë që e mare dhe jatë të Alesios, doja që t'ju tregoja pak të shishen këtë. S'kam shumë që e kam blerë, e kam marrë në Burlington, edhe është shumë e mirë, sepse këtu të tregon me orë, do më thënë, ja se si duket, të tregon me orë, edhe këtë kjo merë 4 shishet të vogla, kështu që është masa që duhet të pish, do më thënë, gjdo ditë. E mira është të pishet dhe... Përveç se është shumë e lezeqme, këtu ka edhe orët, do me thëmë fillon që në orën 7 të mëngjesit, që duhet të fillosh të pish, edhe deri në orën 9 të darkës. E mira është që të pish më shumë,
Por besoj që kaj që është mjaftueshëm për mua që jam një person që nuk pi shumë ujë, sidomos kur jam në shtëpi, nuk kujtohem që të pi ujë, kurse kur jam në punë e mbush të gjithë të shishën edhe duke erdhur vërdall, duke punuar, duke pirë nga pak ujë dhe e mbaroj të gjithë këtë sepse ujë është gjëja kryesore. Si të gjithë e dinë, do më thënë që 70% e trupit është ujë. Edhe shumë rëndësishme që të pim ujë, të dihidratohemi gjatë ditës, sepse nga ajo të sjell... Të sjell dhimbje koke, të sjell dehidratimin, edhe pastaj dehidratimi të sjell edhe probleme të tjera në trup. Kështu që pini sa më shumë ujë.